Të nderuar shikues, përshëndetje, do jemi së bashku në edicionin informativ këtu në ekranin e kanalit 7, ku ndër të tjera do të ndiqni. Majoranca dhe opozita përplasin në parlament për protestën, Ministria e Brendshme Goçiu dhe deputetët demokratë shkëmbejnë akuza për dhunën në tubim. Përkujtohet Holokausti, ministri i jashtëm izraelit vlerëson kontributin e vendit tonë, Rama deklaron se shqiptarët u bën streh e sigurt për hebrejt. Babai që plagosi me thik vajzën dëshmon në polici, autori thotë se ishte në kushtet e tronditjes së thellë pasi e bia refuzonte bashkimin e tij me familjen. Zbulohet një magazin kanabisi në Lezhë, arrestohen babë e birësi dhe punonjësi i OSHE-s, sekuestrohen bimë narkotike, pajisje për kultivimin e drogës dhe armë. Njihemi mëngjesisht me zhvillimet kryesore. Majoranca dhe opozita debatua në parlament për protestën e 24 janarit. Ministri e Brendshme akuzoi demokratët se sulmuan forcat e rendit me molotov dhe plagosën 11 prej tyre. Por për opozitën, policia u përdor nga qeveria për të goditur qytetarët që ishin në shesh kundër korrupsionit. Protesta e opozitës në 24 janar u bë shkak për përplasje mes majorancës socialiste dhe demokratëve në seancë plenare. Përballë akuzave të opozitës për sjelljen e policisë në protestën e së shtunës, Ministria e Brendshme Albana Koçiu nga foltorja e kuvendit mbrojti sjelljen e punonjësve të rendit, duke deklaruar se ata zbatuan ligjen. Policia e shtetit ka vepruar në përmbajtje të plot të rregullave, të ligjit, të standardeve, të profesionalizmit, ka bërë thirrje të vazhdueshme për ndalimin e dhunës dhe për ruajtjen e karakterit paqësor të protestës, dhe vetëm pasi këto thirrje u shpërfillën dhe rreziku për jetën e punonjësve të policisë u bë evident, atëherë institucionet dhe qytetarët gjithashtu ndihen të kërcënuar në këtë situatë, u ndërmorën masa për shpërndarjen e turmës sipas parashikimeve ligjore dhe procedurave standarde operacionale. Por kryetari i grupit parlamentar demokrat Kasmen Bardhi akuzoi qeverinë se po përdor dhunën për të mbrojtur nga qytetarët të cilët protestojnë kundër korrupsionit. Sigurisht që për çdo regjim në fund i vetmi mjet që i mbet në dorë pasi kanë flakur tutje ligjin është dhuna. Dhe zonja që foli këtu mendon që do të trem qytetarët të kërkojnë drejtësi edhe të kërkojnë një qeverisje në shërbim të tyre duke kriminalizuar policinë. Ministra Koçiu akuzoi Partinë Demokratike si parti që mbështet dhunën, ndërkohë që opozita deklaroi se policia prej kohësh është vënë në shërbim të krimit. Të gjithë biem dakord që demokracia nuk ndërtohet me molotov, me sulme ndaj institucioneve dhe punonjësve të policisë së shtetit. Kush nxit dhe përdor dhunë duhet të mbajë përgjegjësi penale dhe politike patjetër. Policia drejtohet nga një kryekriminal si Ilir Proda, zonja kryetare, dhe ajo duhet vi këtu dhe t'jap llogari që si ka mundësi që policia e drejtuar nga ky kryekriminal përdoret për të rrëmbyer biznesmen. Po si ka mundësi, flet deputetja e Vlorës atje në fund, po pse është mbyllur hipoteka e Vlorës? Sepse policia e shtetit nuk garanton dot institucionet publike. Krimi organizuar çdo ditë në hipotekën e Vlorës dhe ka detyruar drejtorin e përgjithshëm të hipotekës të zhvendos stafin nga Vlora në Tiranë. Pas protestës së 24 janarit, mbrëmjen e së shtunës, policia arrestoi 18 qytetarë me akuzën e ushtrimit të dhunës. 19 protestuesit e arrestuar të shtunën pas protestës së dhunshme të Partisë Demokratike përballë kryeministrisë u liruan, por gjykata e Tiranës urdhëroi detyrimin e tyre për të paraqitur në prokurori deri në fund të hetimeve. Organi i akuzës së kryeqytetit kishte kërkuar për 5 prej tyre masën e sigurisë arrest në burg, për 5 të tjerë izolim shtëpiak dhe për 9 të fundit detyrim paraqitje. Por gjykata penale rrëzoi kërkesën e prokurorisë duke vendosur përfundimisht për secilin prej tyre vetëm detyrim paraqitje. Seanca zgjati më shumë se 4 orë, ndërsa në fund të saj, policia shoqëroi edhe një person që po priste vendimin jashtë gjykatës, i cili lëshoi fyrje ndaj uniformave blu.
Shqipëria përkujtoi sot Holokaustin me disa aktivitete. Ministreja e Jashtme Elisa Spiropali risolli në vëmendje qëndrimin e popullit ton ndaj hebrejve gjatë luftës, ku spikati kodi i tyre moral në mbrojtje të jetës. Ura që lidh brezat ishte tema e zgjedhur nga Ministria e Jashtme në ditën e përkujtimit të Holokaustit. Në aktivitet, kryediplomatja Elisa Spiropali risolli në vëmendje fjalimin e kryeministrit Edi Rama në Parlamentin e Izraelit, ku theksoi ndihmesën e dhënë nga shqiptarët ndaj hebrejve. Shqipëria pikërisht në kodin e saj moral gjeti forcën për të mbrojtur të ndryshmin dhe për të nderuar jetën. Ne jemi krenar për këtë majë morale që meriton të dëshmohet kudo, por që nuk është e vetmja në historinë tonë të strehimit dhe të mbrojtjes së të huajve e të njerëzve në nevojë. Në ceremoni u publikua dhe një video mesazhi i posaçëm nga ministri i jashtëm i Izraelit Gidon Sar, i cili theksoi se historia unike e Shqipërisë qëndron sot si një shembull morali dhe guximi për mbar botën. Populli hebre dhe shteti i Izraelit do të jenë gjithmonë mirënjohës për guximin tuaj, për shpëtimin e hebrejve dhe për zgjedhjen e anës së drejtë të historisë. Ne e vlerësojmë thellësisht guximin moral të Shqipërisë edhe sot dhe çmojmë miqësinë e fortë. Më herët, në ditën e përkujtimit të Holokaustit, reagoi dhe presidenti Bajram Begaj, i cili vuri në dukje se vlerat e popullit shqiptar u treguan qartë gjatë kohës së luftës dhe se guximi i tyre do të njihet gjithmonë. Në ditën e tij të fundit të vizitës zyrtare në Izrael, kryeministri Edi Rama ka mbajtur fjalën në konferencën e antisemitizmit në përkujtim të Holokaustit. Kreu i qeverisë theksoi angazhimin e palëkundur të Shqipërisë në luftën kundër antisemitizmit, duke theksuar se ky qëndrim buron nga vlerat më të thella humane dhe historike të popullit shqiptar. Ai gjithashtu rikujtoi mbështetjen e Shqipërisë ndaj hebrejve gjatë luftës, kur populli ynë u shndërrua në një stret të sigurt për hebrejtë e përndjekur, duke i mbrojtur ata pa dallim në frymën e besës dhe solidaritetit njerëzor. Një ditë më parë, kryeministri mbajti një fjalim në Parlamentin Izraelit, ku theksoi se as populli hebrej dhe as ai palestinez nuk do të gjejnë paqe deri në çarmatosjen e plotë të grupit terrorist Hamas. Një ditë pas ngjarjes në Durrës, ku babai plagosi vajzën me thik, autori ka dëshmuar përpara hetuesve. Ai ka thënë se gjithçka ndodhi pasi ishte në kushtet e tronditjes së thellë dhe nën efektin e alkoolit. Vajza nuk pranonte që jati të ribashkohej me familjen. 45 vjeçari Mikel Ndoi, që u arrestua të hënën në Durrës pasi i plagosi vajzën e tij me thik dhe një person tjetër, ka deklaruar në polici se ka qenë i dehur dhe në gjendje të rënduar psikologjike. Ai ka shtuar se kishte si qëllim që të ribashkohej me familjen, por vajza e tij ishte kundër. Isha në gjendje të rënduar psikologjike dhe nën efektin e alkoolit. Shkova te vendi i punës së vajzës pasi nuk po përgjigjej në telefon. Dua të ribashkohem me familjen, por vajza ka ndikuar negativisht. Nuk donte të kishte të bënte më me mua. Më shpërfilte, më ignoronte. Shkova për t'i thënë se doja të bisedoja me të, por më tha se nuk dua të kem asnjë lidhje me ty. Për mua nuk ekziston më. Ai e ka justifikuar kështu sulmin me thik ndaj vajzës së tij dhe kolegut të saj të punës. Në këtë moment mu e rësuan syt, i thash hajde dalim pak për jashtë që të flasim. Ajo më shtyu, nuk mbaj mend më se çfarë ndodhi. Ishte edhe një djalë aty që ndërhyu në ato momente. Teksa po tentonte të më largonte, u pre nga thika dhe ai. Më pas ika dhe u fsheha diku afër repartit zjarfikës. Aty kuptova se çfarë kishte ndodhur. Unë isha në gjendje të rënduar psikologjike dhe kisha konsumuar alkool. Më vjen shumë keq për atë që ndodhi. Jam penduar shumë. U kërkoj falje vajzës dhe djalit që u plagos. Djali nuk e njihja fare, nuk di ç'të them. Ndihem shumë keq. 56 vjeçari Mikel Ndoi pas sulmit është larguar nga vendi i ngjarjes, por pas disa orësh në kërkim është vënë në pranga. Pasi kishte kryer burg në Itali dhe ishte kthyer së fundmi në Shqipëri, kishte kërkuar të ribashkohej me familjen, por kjo kërkesë nuk është pranuar nga vajza e tij. Babë dhe birë, si dhe një punonjës i OSHE-s përfundua në prangat e policisë së Lezhës pas një operacioni ku zbulua një shtëpi i bari. Uniformat blu gjetën një sasi të konsiderueshme bimësh narkotike dhe fidan kanabisi, ndërsa u sekuestruan edhe armë zjarri. Një aksion antidrogë është zhvilluar gjatë orëve të natës në Ril të Lezhës, ku është zbuluar një ambient i përshtatur për kultivimin e lëndëve narkotike. Laboratori ishte vendosur në katin e dytë të një qendre biznesi që përdorej si magazin. Aty u gjetën armë zjarri, municion, kokainë dhe qindra bim kanabisi të kultivuara.
Në ndërtesën trekatëshe ishin 4 ambiente të përshtatura për kultivimin e bimëve narkotike dhe tharjen e tyre me pajisje që furnizoheshin me lidhje të paligjshme të energjisë elektrike. Nga hetimet dyshohet se kjo veprimtari kriminale kryej prej disa muajsh, ndërsa policia vuri në pranga Babe Birsi dhe një punonjës të OSHE-s, i dyshuar si bashkëpunëtor në këtë veprimtari kriminale. Nga kontrolli kryer në katin e dytë të objektit u gjetën dhe u sekuestruan 8.8 kg kanabis i tharë, më shumë se 1.000 bimë kanabisi, 960 fidan të mbjellë në kubik, 850 fara kanabis dhe 106 lampa me tranzistor që shërbenin për kultivimin e bimëve narkotike. Po ashtu u gjetën edhe një automatik me 2 krera me fishek, një pistolet sportive me fishek dhe një automjet e 4 celular. Ndërsa nga kontrolli kryer në banesat e të arrestuarve, u gjetën 180 gram kokain, një pistolet me mulli, një armë zjarri pushk dhe një armë sportive. Forcat operacionale kanë arrestuar një 52 vjeçar nga Maqedonia e Veriut, i shpallur në kërkim prej 19 vitësh si autori dyshuar për vrasjen e 3 personave. Në pranga ka rënë Besim Sherifi, i cili u arrestua në një banesë të marrë me qira në zonën e liçenit të Thatë. Prej afro 10 vitësh ai fshihej në vendin tonë duke përdorur dokumente identifikimi të falsifikuara. Pasi forcat operacionale ndërhyn, Besim Sherifi u ka thënë se nuk ishte ai personi që kërkohej nga drejtësia, por pas verifikimit të shenjave të gishtave është zbuluar identiteti i tij i vërtet. Ngjarja për të cilën ai akuzohet ka ndodhur në 5 tetor të vitit 2007 në një fshat pranë Shkupit ku janë vrarë 3 persona. Plakja e popullsisë sipas Bankës Qendrore ka pasoja direkte në ekonominë shqiptare. Përballë këtij shqetësimi, guvernatori Genti Seko apelon që qeveria të ndërmarrë reforma të guximshme për të frenuar emigrimin. Kurja dhe plakja e popullsisë janë sprov për ekonominë shqiptare. Mosha mesatare e popullsisë vendase ka arritur në thuajse 43 vjeç dhe kjo për Bankën e Shqipërisë përbën shqetësim, sepse këto prirje kanë pasoja negative në tregun e punës, te pagat dhe dinamikat e inflacionit. Ajo ndryshon modelet e konsumit, dobëson inovacionin dhe produktivitetin, rrit kostot e prodhimit dhe në fund dikon në çmimet, investimet dhe kapacitetin prodhues, duke përbërë kërcenim për qëndrueshmërinë afatgjatë të rritjes ekonomike. Zgjidhja për këtë pikë kthese demografike, sipas Bankës së Shqipërisë, gjendet me vullnet politik duke ndërmarrë një sër reformash në fushat që preken prej saj, duke pasur në qendër të vëmendjes përqafimin e teknologjive të reja. Ato duhet të trajtojnë reformimin e sistemit të pensioneve, modernizimin e tregjeve të punës, hartimin e politikave realiste të migracionit dhe investimi në plakjet të shëndetshme të popullsisë. Të gjitha këto nënkuptojnë përqafimin e teknologjive të reja, përfshirë inteligjencën artificiale në mënyrë të përgjegjshme dhe gjithëpërfshirëse. Gjatë prezantimit të raportit të tranzicionit, Banka Europiane për Rindërtim dhe Zhvillim analizoi se plakja e popullsisë mund t'i heqë rreth 0.6% e rritjes vjetore ekonomike, pra nga 4% në 3.6%. Të nderuar shikues, ishte gjithçka e përgatitur edhe për këtë edicion informativ. Bashkë ndajemi këtu, natën e mirë.